Unë e kum kryu refrenin, bashkë e kena shkru me kreshen, gjithsi gjithmonë, bashkëpunimi është shumë inaptur, shumë i letë, shumë pa presion, shumë pa stres, shumë i rjedhë, shumë si kur një ljumë i mirë i pastër që i rjedhë, që ashtu bashkëpunoj me kreshen. Kështu i vetë me njëre që muna kërkën nuk e lo njëtë me ma bu gabe me kishë, të se besëm i kapë në në kryu, që s'ka kësë në më fatë kërkën që jem gabe, për muzikë për foli, po kreshen nga i se gjithmonë. Nëse më ka thonë diçka gabim ose nëse më ka përmirësu me ndaj tekstit ose në ndaj vi melodike e kom po mas një avë ose mas dy ditë ose mas tri ditë që e ka pas mirë.